Po na prapë se prapë, dhe më thonë, që ato rastet e ralla, po mundomi me bashkëpunim me laboratorin, dhe më thonë, mi ikë për më s'me ardhë deri te që kjo që dhe foshnje me dalë pozitive me citomegalovirusin. Sepse, sigurisht që ky virus, gjitha që tu jemi të fol, për ato që dhe më thonë, që ky fëmi, që kur të lind më pas një zhvillim, dhe më thonë, çfarë pasoja mundet me pas në zhvillimin e foshnjës, sidomos dhe më thonë, kaq rrezik, sidomos dhe më thonë, foshnjën nëse infeksioni ka ndodhur dhe më thonë 12 e cekëm edhe ma herët, probleme citomegalovirusi, sidomos probleme me shikim, probleme me ndëgjim, për shembull, probleme nervore, për shembull, dhe më thonë, derisa edhe te zhvillimet mentale. Dhe më thonë, këto janë pasoje që janë shumë të mëdha, sepse për shkak dhe më thonë disa analizave. Edhe një gjatë të sqarojna, jo çdo pacientës na ja lypmi me një familje me babit i Ndoshta prej anamnezës, po, apo? Edhe prej anamnezës në mëni, po edhe prej vlerave që cilat e dalë. Po edhe jo çdo pacientës, si e përmeni doktoresha Lu, nuk e lypmi që të farë PCR-in, su ku qysh e kam ba për shembull këtu. Po nëse vlerat janë aq.